Në 6 muaj të fundit, vendi është përhall me 2 ngjarje të mëdha, nëse mund ta themi kështu, është lypje dhe pandemia e Covid. E shihni ju, e qeveria juaj, mundësinë e ngarkimit të një plani strategjik për mbështetur ekonominë, që mos kemi parametra negativ ekonomiste, nëse po, cilët sektor mendoni se kanë më shumë nevojë për mbështetje financiare ose për pjesën e atyre të tjerave? Faleminderit. Spari, kjo nuk është një çështje shikimi mundësie, kjo është tema jonë e përditshme e diskutimit. Ne jemi shumë të inkurajuar nga fakti që fazën e parë të kësaj lufte me këtë armik të padukshëm e kemi kaluar me sukses. Shqipëria është një histori suksesi në këtë, duan, s'duan ata që e vënë këtë në diskutim, dhe është e çuditshme për mua pse e vënë në diskutim, ndërkohë që gjithë duhet të jenë të lehtësuar nga ky fakt, sepse në fundit këtu nuk bëhet fjalë për suksesin e një partie, këtu bëhet fjalë për suksesin e një vendi, që është vendi ynë i përbashkët. E kemi kaluar me shumë sukses fazën e parë, jam i shqetësuar për fazën e dytë, jam i shqetësuar sepse hapja sjell me vete një sër rrezikësh, virusi nuk ka ikur, virusi është mes nesh, dhe do t'jetë me ne për një kohë gjatë, si kundër konstatohet dhe thuhet nga të gjithë botërisht, dhe na duhet shumë kujdes. Na duhet shumë kujdes. Ne jemi të përgatitur edhe për mundësinë e një valje të re infektimesh larg qoftë. Vazhdojmë punën me strukturat tona të shëndetësisë për ta fuqizuar gjithë mekanizmin mbrojtës në vijën e zjarrit. Nga ana tjetër, shikojmë me curinë e paketave. Paketa e parë tani më ka hyrë në rrjedhën e saj dhe është kryer ditë pas dite dhe vazhdon disbursimi i transhit 2 të pagës luftës për rreth 63.000 kusur njerëz, ndërkohë që mbeten ende pak të tjerë që duhet të ndihmohen dhe ne po përpiqemi t'i ndihmojmë për të plotësuar aspektet e dokumentacionit me bankat në mënyrë që të mund të përfitojnë nga paga e luftës. Paketa e zgjeruar po ashtu ka ecur mirë. Sot kam pasur informacionin më të freskët lidhur me instrumentet e parë të garancisë dhe jemi në situatën kur tani më 22 milion euro janë alokuar për bizneset nga garancia sovrane, ka shumë aplikime që vazhdojnë të shqyrtohen nga bankat dhe jemi të bindur që i gjithë instrumenti do të shfrytëzohet nga biznesi, gjë që është një shenjë shumë e mirë dhe jemi të përgatitur për ta shtuar shumën në funksion të analizës që do të bëjmë dhe në funksion të nevojave që do të konstatojmë. Instrumenti i dytë sapo është vënë në lëvizje, do të ndihmojë në mënyrë të posaçme të gjithë biznesin prodhues, do të ndihmojë turizmin, do të ndihmojë fasoneritë dhe besojmë shumë që dhe ky instrument do të jetë një sukses, siç po duket qartë që do të jetë dhe instrumenti i parë. Sigurisht që thënë gjitha këto, ne jemi të vetëdijshëm që duhet një shtyse fort për ekonominë dhe për këtë arsye jemi duke punuar ditë-natë për një plan të përgjithshëm të rimëkëmbjes që faktikisht bazën e ka në atë që ishte plani së bashku me rindërtimin, por tani më kërkon një rishikim të plot sepse kushtet kanë ndryshuar në mënyrë dramatike si rezultat i Covidit. Kështu që shumë shpejt ne do të kemi master planin e rimëkëmbjes dhe jemi të bindur që do ta kalojmë me shumë sukses dhe shumë më shpejt se sa që mund të parashikohet e parë në distancë të gjithë situatën rëndëse të krijuar nga Covidi. Dhe jam i bindur që
Në 2021 do fillojmë të shohim rezultate konkrete në këtë drejtim, ndërkohë që kemi shumë besim që brenda disa muajsh do të rikuperojmë pjesën dërmuese të gjithë humbjeve që kemi pasur në punësim.